çfarë duhet të ban ai cili e ndëgjon muezinin. Dhe cili janë sevapi i ndëgjuesit apo ai që i përgjigjet muezinit. Transmeton Omer ibn Khattabi cili thot. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur thoje muezini Allahu Akbar, Allahu Akbar, dhe njëri nga ju thot gjithashtu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kur thoje muezini eshhedu an la ilaha illa Allah. Eshhedu an la ilaha illa Allah. Eshhedu an Muhammadur Rasulullah. Eshhedu an Muhammadur Rasulullah. E përsërit edhe ai që ndëgjon. Nga se pejgamberi Allahu ka thonë, kur të ndëgjoni muezinin, thuni edhe ju si që thot aj. Pra çfarë thuje aj, duesh me thonë edhe ti. Thot thë Allahu Akbar, ti thuje Allahu Akbar. A i thot Allahu Akbar, ti thuje Allahu Akbar. E shëduan la ila ila Allah, ti thuje e shëduan la ila ila Allah. E shëduan në Muhammed e Rasulullah, ti thuje e shëduan në Muhammed e Rasulullah. Për vetë se kur të mërinjët e fjala, haja ala salah, muezini thot çka thot, haja ala salah, ti thuje, La haula wala quwata illa billah. Çfarë do të thonë? S'ka mundësi dhe fuqi përveçse me fuqinë dhe forcën e Allahut. Hayya 'ala salah preferohet me thonë la haula wala quwata illa billah. Ku thua hayya 'ala salah, thuhet la haula wala quwata illa billah. Hayya lal falah la hawla wala quwata illa billah. Hayya lal falah la hawla wala quwata illa billah. E pastaj e vazhdon muezini. Allahu akbar, Allahu akbar. Dhe ne thojmë Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, edhe ne thojmë la ilaha illa Allah. Cili është i kmeti dhe shkaku? Cili është sebebi? Pse ku thua hayya lal salah dhe ne të thojmë hayya ala salah. Pse nuk thojmë dhe ne hayya ala salah? Ka qenë një periud që muezini kësar që e ka thirë ezanin, si që ka thonë muezini, ka thonë dhe ndëgjuesi. Pastaj pejgamberi Allahut i mëson muslimanat që ku të ndëgjojnë fjallën hayya ala salah, le thojnë la hawla wa la quwata illa billah. Cili është i këmeti dhe urtësia Në këto di fjalë të thuhet la haula wala quwata illa billah. Dietar kanë fol rreth kësaj. Dhe kanë thonë mendime të ndryshme. Na do të thekim vetëm dy nga ato. Thot Ibn Hajar Asqalani. E para thot se muezini kur thot Allahu Akbar Allahu Akbar dhe ti thuaj Allahu Akbar Allahu Akbar e merr sevapin e muezinit. E merr sevapin e muezinit. Ku thoj eshhedu an la ilaha illa Allah Ti thua e shëdojnë la ilaha illa Allah, ju jeni të baras shka në shpërblim. Ku thua e shëdojnë në Muhammed Rasulullah, edhe ti thua e shëdojnë në Muhammed Rasulullah, jeni të baras në shpërblim. Ndërsa ku thua e hajja ala salah, e jeni në namaz, i thirë musliman namaz, dhe ato që i përgjigjen muezinit, ka se vab, muezini, sa i përgjigjen muezinit, Allahu Azza wa Jall ka deshtë mos t'i privoj jo muezinat nga s'ki sevap. Dhe Allahu Azza wa Jall ja ka zavendcu me diçka që është thesar prej thesarve gjennetit. Cili është? La hawla wa la quwata illa billah. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thesar nga thesar të gjennetit është la hawla wa la quwata illa billah. Është mbjellje në baçat e gjennetit la hawla wa la quwata illa billah. Pra si kur muezini që e ka se vapin, kur thot hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, qka mund të barazoje, të zëvendësoje me se vapin e muezinit, se në ketë muezina se në bomi, apo? Qka mund, Allahu Azza wa Jalla ja ka kompenzu në dëgjuesve të ezanit me fjallën la hawla wa la quwata illa billah, për shkak se është një fjalë një thesar prej thesarëve xhennetit që një njeri nuk e thot këtë fjalë vetëm Allahu Azza wa Jalla është thërsit ja lehtëson dhe Allahu nga varfëria e shpëton e pasuron në dynjë e pasuron dhe në ahiret
Fjala haja ala sala e janë namaz. Haja al felah e janë shpërblim. E janë në fitim. Namaz janë dunjo, fitimi është në akiret. Përgjigja haja ala sala është në dunjo. Haja al felah është shpërblimi në akiret. Ka thonë imam e tibi, sebebi që thuhet la haula wa la kuwate illa billah, se ai që ndëgjon muezinin, s'ka mundësi t'i përgjigjet muezinit, e as'ka mundësi t'a rrin shpërblimin në akhirat, vetëm nëse Allahu azze wa gjel ati jep kuvet dhe vullnet. E mërë të vesh? Haja lë salaj e namaz, apo? Se ti nëse ven namaz, ki ardhe në shpëtim. A ka mundësi ti përgjigjet muezinit, vetëm ai që ka kuvet dhe ai që ka vullnet. E s'ka vullnet dhe kuvet përvetë se me vullnetin dhe kuvetin e Allahut. Që kjo është fjala la ilaha illallah? La haula wala quwata illa billah. Pra njoni, ka vullnet, a më s'ka kuvet. A plak, a dopsu, s'ka kuvet me ju përgjigj muezinit. Arsjetot e ka Allahu azza wa jalla. Tamam? Për çka kse s'ka kuvet? Se të kishte pas kuvet, ka vullnet, ki më ju përgjigj muezinit. Njoni ka kuvet, që traktorin e ngrejnë, vetë, me një dorë. Amo qebën mëngjesën e hekë për më qumë ju përgjigjë muezinit. Qebët, i se ko? 300 gram se një ngrejnë, a 300 kg fitness i ngrejnë. Pse? Se ki ka kuvet, amo s'ka vullnet. E për t'ju përgjigjë muezinit, dhe me qenë safin e parë, dhe mu falë mas imamit, dhe mi thonë Allahu se për t'përgjigjë, duhet me pas shka vullnet dhe kuvet. E ku të thuj e muezini, hajalës salat, hajalës salat, hajalël felah, hajalël felah, ti në ketë këto thuj e la haula o la kuat illa billah. Ska mundësi dhe ska kuvet përvec se me kuvetin dhe mundësin e Allahut, Allahut që ja jebë. Pra ta nëse ti i përgjigjës muezinit, atërë Allahut ka dhonë kuvet, po të ka dhonë dhe vullnet. Se të rgje kishe kuvet, ama s'kishe vullnet. Për këtë arsye, ne i thojmë Allahut azze o gjel, o zoti ma, ne me emrin tanë do të përgjigjmë, do të i përgjigjmë i thirësit tanë që ti e ki dërgu, që përna përna thirë namaz, përna thirë shtëpëtim. Mirë po, ti o zot në jebë vullnet dhe kuvet, na inshallah do të i përgjigjmë. Kejtë kuvetit dhe vullnetit, ku gjë mbështetmi? Allahut azze o gjel. Për këtë arsye, shumica e njerëzve kanë kuvet, amo s'kanë vullnet. Për shkak se nuk kërkojnë pej Allahut vullnet, e Allahu nuk ka shkopratës mësë me adhonë atinve edhe vullnetit. Allahu në bon pej atinve të cilët kena vullnet dhe kena kuvet. Pra, thot Omer ibn Khattabi, ka thonë pej Omeri sallallahu alaihi sallam, pra ku të mërinje muezinit e haja lë salah, haja lë felah, dhe ki thot la haula wala kuvet e ila billah, pasaj Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, edhe ki përgjigjet si thot muezini, thot nëse e thot ket nga thellësia e zemrës, do të hinë xhennet. Hadithi do të hinë xhennet, do të thot nëse i përgjigjet muezini, do të jetë nga të parë që hinë xhennet, apo do të hinë xhennet pa u llogaritë Allahu azza wa jalla. Për këtë arsye, transmeton Sa'd ibn Ebi Waqqas, çfarë duhet të ban ai i cili e ndëgjon muezinin? E para pe atinve, ti përgjigjet muezinit thot si kur thot muezini. E dyta, që e salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra thot si kur thot muezini, apo? Kur ta mbaroje, që në salavat mbi pejgamberin Allahut. E treta, e ban dua në zonit. Dhe e katra, që ka khilaf mes ulemave ku duhet thuhet,
me thon raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammedin sallallahu alaihi sallam nebijen wa rasula raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammedin sallallahu alaihi sallam rasula. A duhet thuhet kjo në fund të zonit apo në mes të zonit? Kanë bën khilaf dietart. Ali el-Qari, njëni prej dietarëve të medhebit Hanefi, në librin e ti, Mirqatul Mefatih, thot, kjo dua thuhet në fund të zonit. Ku është bazu në këtë hadith që e transmeton Sa'd ibn Abi Waqqas që thot, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a i cili e thot kure në dëgjon e zonin, dhe unë dëshmoj, wa shhedu, wa ana shhedu, en la ila illallah wahdehu, la sherikela, wa anna Muhammeden abduhu wa rasulu, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammedin rasula, gufira, gafar Allahu lehu dhembe, Allahu ja fal krejt gjunohet ati. Me thonë raditu billahi rabba, me thonë shahadetit, dhe me thonë këtë fjallë, raditu billahi rabba, o bil islami dina, o bil Muhammedin sallallahu alaihi sallam rasula. Kur thuhet kjo? Kja është e preferuar të thuhet në mëngjes, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Kush e thot këtë fjallë në mëngjes, trihe dhe vdes, do qëtë banori gjennetit. Kush e thot këtë fjallë trihe në akshan mbromi dhe vdes atë natë, do të jetë banor i xhenetit. Dhe ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush e thot këtë fjalë gjatë ezanit apo pas ezanit. Ali el-Qari thot në fund të ezanit. Kjo është duaja e cila thuhet kur në fund të ezanit. Pra në fund të ezanit pasi ta dëgjoj muezinin, çfarë do të shkam të thon? Me çu salavat me pejgamberin Allahu. Ma e plota është me çu çat salavat që cilën e përmendëm, salavatul Ibrahim. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Kema sallajt ala Ibrahime wa ala ali Ibrahime, inneke hamidun me gjid. Allahume barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Kema barakt ala Ibrahime wa ala ali Ibrahime, inneke hamidun me gjid. Pastaj, thua raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammedin sallallahu alaihi sallam rasula. Allahume rabba hadhi dawati tam, wa salati l'kaima. آتي محمدا الوسيلة والفضيلة وابعث مقام محمود الذي وعدته. Pra, këto janë ato duat që preferohen të thuhen kur pas ezanit, sipas Ali el-Qari. Ndërsa Sheikh Ibn Uthejmini dhe Imam Neveviu anojnë të mendimi se fjala raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam rasula të thuhet gjatë ezanit. Kur? Kur të përmendën di shahadetet. Pra ezani kur thirret Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ti thuaj Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pastaj thot muezini Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ti thuaj Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pastaj thot eshhedu an la ilaha illallah. Dhe ti thuaj eshhedu an la ilaha illallah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam rasul. Pra të thuhen ku përmendën këto di shahadetat në mesin e ezanit, thot kët e ka pas për qëllim që ka thon pejgamberi Allahut kush e ban kët dua. Pra kush e thot shahadet, siç e thot muezini, dhe e ban kët dua, Allahu azza wa jall ja fal të gjithë mëkatet. Transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu. Transmeton Ebu Hurejra, i cili thot, kemi qenë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe u ngrit Bilali ta thirrë ezanin. E pasi që Bilali heshti, pra pasi që Bilali e kriti ezanin, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men kale mithne ma kale hadha yaqinan dakhala al-jannah. Kush e thot kështu që e tha Bilali, pra kush i përgjigjet, muezinit, pra shqipton që të fjallë që i tha Bilali, me bin shmëri do të hinjen gjennetin Allahut. Transmeton Abdullah ibn Amri radiallahu anhuma,
që një njeri erë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha ja Rasul Allah, o i dërguari Allahut, innel muezinin ju faddilunana. Muezinet po na te kalojnë sevape. Na treguam na për shpërblimin e ezanit. Thirrjen e ezanit 60 sevap. Thirrjen e kametit 30 sevap. Thirrja e ezanit 12 vjet hirje në xhenet. Thirrja e ezanit për çdo namazli që i përgjigjet ka sevapën muezini që e ka thënë ezanin. Pa ankohen të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shokët e pejgamberit Allahut, njëri nga ato i thot pejgamberit Allahut, o i dërguari Allahut, o i dërguari Allahut, na te i kaluan muezinët, hinën para neve në xhennet, na te i kaluan me sevapë, kanë ngaru në vepra të mira për para. Muezinët janë ata të cilët na po na te i kalojnë me sevapë. Pas po kemi mundësi të gjithë të bëmi muezinë. Çfarë të veprojmë? Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kul kema e kulun. A don mi pas sevapët e muezinit? A keni dëshirë të keni ju sevapët e muezinit? Tha atëre thuj edhe ti atë që e thot muezini, fej i dhe në të hejt e fes el to ata. Tha nëse e kirin e zonin, tha lut ju Allahut azze o gjell, Allahut ti përgjigjet do atu. Për këtë arsi një ndër vendet të cilët përgjigjet Allahut azze o gjell, një ndër vendet që pranohet lutja duaja kur? Pas e zonit. Apo ka në hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mes e zonit dhe i kametit. Mes e zonit dhe i kametit, lutja e ndëgjuar e pranuar. Ka thonë Omer ibn Khattabi, nëse dëshironi që Allahu t'ja ndëgjon lutjet e juaj, nëse doni që Allahu azze o gjel ti përgjigjet kërkesave tuaj, tha prit në kohën e zonit. Ku thire e zonit thuni që ishtot muezini, e pastaj lutjuni Allahu, nga se Allahu azze o gjel i përgjigjet ati që i lutët Allahut azze o gjell pas e zonit. Pas i ju ka përgjigjë muezinit, pas e zonit, doaja është e pranuar. E cila është doaja më e preferuar që të thuet pas e zonit? Atë doa që na imsoj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Atë doa të cilën na imsoj kush? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Që transmeton Jabir ibn Abdillah radiallahu an, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men qala hina yasma'u an-nida, kush e thot këtë dua, pa mëson e këtë dua, kush e thot këtë dua pas sezonit, Allahumma rabb hadhihi da'wati at-tama was-salati al-qa'ima, Allahumma rabb hadhihi da'wati at-tama, që do të thot o Allah, o Allahu im, Zoti i kësaj thirje të plot. Cina thirje e plot e zoni? O Allah im, Allahumma rabbe hadhi da'wati tame. O Allah im, Zoti i kësaj thirje të plot. Që pa, o salatil ka ime, që para lajmëron hirjen e namazit. Që të regon dhe alarmon afrimin e namazit, ati Muhammeden el wasilet wal fadileh, jepja Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, jepja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ndërmjetësimin dhe vlerësimin shkallën më të lartë. El wasile, jepja pejgamberit Allahut është një pozitë më e lartë në xhennet. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çka thon? Kush ma bën këtë dua pas sezonit, kush lutet për mua me këtë lutje pas sezonit, do ta meriton ndërmjetësimin tim ditën e Kiametit. Allahu na bëft për atë. Për këtë arsye mos e lë asnjëherë. Kur ta ndëgjosh sezonin, kudo qofsh, i përgjigjesh atij sezoni pra me namaz, apo nuk i përgjigjesh,
duhesh qëtë të i përgjigjesh me fjallë, të thuash si shtëtë muezin, pra kjo vlenë e përgjinin femrorë. Kur e njën e zonin, duhen të ndëgjoj me vëmenjë, të thuajnë si shtëtë muezin, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pas kësajnë qojnë salavat, mi pengamerin sallallari sërëm, ka se transmiton Abdullah ibn Amr ibn Asi, cili thotë, e kam dëgju pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që ka thonë, nëse ndëgjoni muezinin, duke e thirë ezanin, dhe thuani si shtot muezinin, pastaj qonë një salavat mua njëherë, njëherë mi që pejgamberit Allahu salavat, thotë Allahu azze wa gjell i përgjigjet ati me 10 herë. Që të më thonë salavat mi që pejgamberit Allahu njëherë, nëse e thuj Allahu salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, njëherë, Allahu Azza wa Jell krenohet me ti të përmen emnin tanë dhe lavdërohet me ti në mesin e melekve 10 herë. Një me 10. Sa herë që të përmenet për nga meri Allahu, dhe na i qojmë salavat Allahu salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed. Allahu Azza wa Jell ka morë për sipër. Allahu Azza wa Jell që se herë të kush i qonë për nga merit Allahut njerë salavat, Allahut ja këthej me 10. Salavat i Allahut, me që Allahut salavat, që këtë me thonë? Do me thonë që Allahut Azze wa Gjell e përmen emnin e ti në qelë, në mesin e melekve, mburët me ta, krenohet me ta, regjistrohet emni ti në mesin e melekve që do tjenë dëshmi ta në ditën e kiametit. Për këtë arsye, thot, për nga merit sallallari sallam këtë hadith, që e transmeton Abdullah ibn Amr ibn As, që thot ka thonë për jameri Allah, aj që e ndëgjën muezinin, dhe i përgjigjet muezinin, pra thot si shtot muezinin, përveç të të fjallë, hajja la salah, hajja la fela, thot la hawla wa la kuwata illa billah, baron e zoni, pastaj thot aj që i në qonë salavat mu njëherë, për jameri Allah, Allah azze wa gjel ja këthen ati me 10 herë, salavati ma i plot cili ishte, erdhën sahabët të pejgamberi Allahu dhe janë ja Rasulullah, po di me dhënë selam. Po thojme selamu alejke ja Rasulullah. Ndërsa qish me qu salavat, kurse Allahu Azza wa Jell ka thonë Kuran i Kerim, inna Allahe wa me laiketehu ju salluna alen nebi. Allahu dhe me leket qojnë salavat mi pejgamberin Allahu. Ja ju e ledhina amenu sallu alej wa sallimu të slima. O ju musliman, o ju besimtar, qojnë salavat dhe selam pejgamberit Allahu. Kur zripi ki ajet, në mesin e sahab, shokve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sahabët shkojnë te pejgamberi Allahu dhe i thonë ja Rasulullah, na po di me don selam, na mëson çish me çu salavat. Tha thuani, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. O Zoti i madh, lavdëroj Muhammedin dhe familjen e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ngritë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe familjen e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kema sallejte ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim. Siç e ke ngrit Ibrahimin dhe familjen e Ibrahimit. Kush janë familja Ibrahimit? Familja Ibrahimit janë të gjithë pejgamberët e Allahut. Për ata Ibrahimi a.s. konsiderohet baba i pejgamberëve. Pse? Se prej ati kanë lindë fëmijë të cilët kanë orë këtë pejgamberë. Ismaili, prej Ismailit ka orë Muhammedi s.a.s. Ka lindë Ishaku, pejgamberë. Gjallë Ishaku të Jakubi, pejgamberë. Gjali i Jakubit, Jusufi, pejgamber. Thuaj në gjemë të ti, qërë, pejgamber. Haruni, Musaj, Isaj, të gjithë e kanë prejardë dhe pejkuj për Ishaku. Pra të gjithë fëmijë, pasarësit e Ibrahimit kanë qenë, shka? Pejgamber. Për këtë arsye, na kur thojmë, Allahumma salli, ala Muhammed, wa ala Ali Muhammed, o Zot ngritë, lavdëroje, qmoje, Muhammedin, sallallahu alaihi wasallam, dhe familjen e ti, siç e ke çmu Ibrahimin alayhissalam dhe familjen e tij. Kema sallait ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka hamidun majid. Ti je i falëndëruar, te je i lavdëruar. Allahumma barik. O Zot bekoje Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe familjen e tij, siç e ke bekuar Ibrahimin dhe familjen e tij. Innaka hamidun majid. Ti je i lavdëruar dhe ti i madhëruar. Nëse e thojmë që këta kjo është e plot. Pas e zonit. Ama jo ta thojmë një muezini e qertë të ngriti vetëm dur. Po si cilin vetën e vetë, thotë, Allahumma salli ala Muhammed. Pastaj e banket dua, Allahumma rabbe hadhi dawati tame.
O Allah im, Zoti kësaj thirrje të plot, Zoti që në ki thirë ti vetëmi jetë që në ke bo këtë thirrje. Kush është? Allahu Azogjel është I cili në kam su këtë lojtë të thirrjes. Ati Muhammeden el wasilete wal fadile. Jepje Muhammedit sallallahu alaihi sallam një pozit që nuk e gëzon këtë pozit dhe vetëm një robë. Ndë gjënë që ka thotë pejgamberi sallallahu alaihi sallam. A I që më qënë salavat, Allahu ja këthen me dhejtë. Pas ta I thotë pejgamberi sallallahu alaihi sallam. Në hadithin e Abdullah ibn Amr ibn Asi, që ka thotë? Ka thonë për pas ta I lutë një Allahu që Allahu të majape pozitën e quajtur el wasile. Nga se kjo pozitë thotë nuk I takon askuj dhe vetëm një robit të ti, e unë shpresoj të jem aj. Kam qef më konë unë e aj. E ne kër I lutë me Allahu të azogjel, thëjmë, o Zoti madhë, plëtsoja dëshirën Muhammedi sallallahu alaihi sallam. Jepje el wasile, pozitën më të lartë të gjennetit, që kjo është kapela e gjennetit, el wasile, wal fadil, dhe jepja vlerësimet, lartësimet më të larta Muhammedit sallallahu alaihi sallam, wa ba'athu maqamen mahmuden alladhi wa'adte. Wa ba'athu maqamen mahmuden alladhi ba'athte. Pra nëse I thojmë edhe këtë pjesë të doas, që do thotë? Dhe dërgoj Muhammedin sallallahu alaihi sallam në pozitën e lavdërimit, ku krijesat e falemderojnë dhe lavdërojnë Muhammedin sallallahu alaihi sallam. Kjo është shefat I madhë, që ki shefat, ki ndërmjetësin I përfshin dhe jo besimtartë. Ku të rinjallën ditën e kiametit, 50.000 vjetë që ndrojnë kom njerëzit, 50.000 vjetë, djelin bi kokat e tyre, njerëzit të zhitur në gjerës, pa ngronë, pa pi, të uritur, të etur, të raskapitur, të lodhur, 50.000 vjetë në ditën e kiametit. Për atë në shka dhe ke Ibni Kajmi, ku së që ndronë Allahot azze o gjelën këtë dunjo namaz, pra, ga ditu, në kom, ka me qëndru për Allahut azze o gjenë ditën e kiametit 50.000 vjetë. Deri sa thuet gjenem lid, bon I kalë, qkojnë gjenem vetëm të fillon logaria. Shkojnë të Ademi a.s. kërkojnë ndërmjecim, Ademi thotë smuj me ndërmjecu, nefsi, nefsi. Shkojnë të Nuhi a.s. I thojnë të jepe nga meri parë, të ndërmjecot e Allahu. Nuhi a.s. thot nefsi, nefsi, a qështja ime thot sot, unë kam bo një doa për popullin tim, se di unë Allahu azze o gjel, si më ka me më trajtu mu, sot zoti ima I dhnu, kur sa I dhnu, si kur sot. Po ku qkoj? Thot qkoj të Ibrahimi, shkojnë të Ibrahimi a.s. Thot I përmen tre rejna njëtën e vetë që I ka bo, edhe pse thot pe Ameri Allah, këto rejna ka gjerë për Allah, që nuk kanë qena rejna në realitet. Me gjitha ta e bon gajlen pe Ibrahimi a.s. Dhe thot nefsi nefsi, inna rabbi gadi bel jo me gadaben, lem ja gdab kable u mitle, o len ja gdab ba'de u mitle. Këtë të imë sot dash I dhnu kus kur sa I dhnu si kur sot dhe kur nuk I dhnu o si kur sot. Shkoni të kush, shkojmi të Musa, Musa I a.s. Gjithashtu thot nefsi nefsi, zoti ima ishtë a I dhnu sot, kur sa I dhnu si kur sot, dhe kur s'ka për të I dhnu sa I si kur sot, shkoni të Isai, shkoni të Isai, nuk gjenë dërmjecim, deri të arvin të Muhammedi sallallahu alaihi sallam, thot, ena leha, ena leha, unë jam për ta, unë jam për ta. E ne, ja bojmë doan, që Allahu azze o gjelë Muhammedi sallallahu alaihi sallam, që a jape, këtë pozit, në ditën e kiametit, që nuk e gëzon këtë pozit, në këtë autoritet, nuk e gëzon askush për pos pejgamberi sallallahu alaihi sallam, shkon pejgamberi Allahut, i ban sejdë Allahut azze o gjelë në arshin e ti, thot dhe Allahu azze o gjelë më inspiron me disa lutje që kur njetën ti me si kam dit ato lutje. Ka thonë se Allahu azze o gjelë ja inspiron disa emnat Allahut si si ka dit emnat Allahut ato emna kur as një krijes, pra Allahu ja inspiron duke të kjenë se në sejdë, e falemderon Allahu me disa falemderime, thot kur se kam falemderu me asisoj falemderime, dhe atër Allahu Azza wa Jalla I thot Muhammedi sallallahu alaihi sallam ja Muhammed sallallahu alaihi sallam grit e kokën sel tu ata pyt qka po do të përgjigjet thot ummeti jem përgjësi të filloj logaria
atër ja fillon Allahu mi llogarit tropët e ti. Kjo është shefati madh që e përfshin dhe jo besimtarët, për çka se fillon llogaria. Kush ndërmjetëson të Allahu që të fillon llogaria? Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, atër krejt krijesat, të cilët I ka kriju Allahu azhogjel. Ato që e kanë besu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe ato që se kanë besu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, do ta lavdërojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Kjo është meqam Mahmud, kjo është pozita e falemderimit, kjo është pozita e lavdërimit, për këtë arsye na I thëjmë, wa ati Muhammeden el wasilete, wal fadile, wa ba'athu meqam Mahmud el ledhi wa atte, inneke, wa ba'athu meqam Mahmud el ledhi wa atte, jepja Muhammedi sallallahu alaihi wasallam pozitën e lavdërimit që ja ke premtu. Tërë që tua është hadithi sakt. Inneke la tukhlifu l-miad. Është kompletim që transmetoni më bejakiu, shumica e djetarë që këtë pjesë e kanë konsideru si hadithi dëpt. Pra me thonë, wa ati Muhammeden el-wasilete wal-fadile, ati Muhammeden el-wasilete wal-fadile, wa ba'athu me kam Mahmud el-ledhi wa atteh. Tërë që tu më jafton doj. Disa prej djetarës, shiku Shekh bin Themini, edhe Shekh bin Bazi bashkohort, janë ato të cilët e kanë konsideru edhe që ke qëtojt si të sakt, inë në ke letu khliful miat, që do me thonë ti nuk e thënë premtimin tanë. Ti nuk e thënë premtimin tanë. Pra me thonë të rita e para, ashe mjeftushme. Pastaj mund me thonë raditu billahi rabba, o bil islami dina, o mi Muhammedin sallallahu alaihi sallam, rasula, pastaj I kërkon Allahut azza wa jall qëfar të duash, se ashe koha ku Allahut azza wa jall përgjigjet lutjes tonë.